ish finalistja e Big Brother VIP Kosova 3, Gjeneta Fetahu u fut të enjtën në mbrëmje brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 4, ku surprizoi Gjestin, me të cilin ka qenë në një lidhje brenda shtëpisë më të famshme në Kosovë. Gjesti ishte duke fjetur gjumë teksa Gjeneta u fut brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, por kur ai u zgjua mori një surprizë shumë të papritur. Për shkak të sfidës së mosreagimeve, ai nuk është se ndau ndonjë bisedë me Gjenetën, por hodhen disa kunja në drejtim të njëri tjetrit. Më pas Gjeneta ka publikuar në Instastorin e saj 2 deklarata të Gjestit, një ku ai i thot asaj se është i dashuruar dhe një tjetër, ku teksa pyetet nga moderatorja Jonida Vokshi thot që çdo gjë është mbyllur me Gjenetën, pasi nuk ka puls. Gjesti tani që nuk je më pjesë e asaj loje, si e sheh marrëdhënien tënde me Gjenetën pasi ajo të dalë prej andej, e pyeti Jonida. Të ndarë. S'ka puls, dëgjohet të thot Gjesti në videon e publikuar prej Gjenetës. Më pas Gjeneta pyet se këtë besoj nga 2 deklaratat, por gjithashtu sqaron pse u fut brenda shtëpisë së BBV4. Për të gjithë ata që po spekulojnë mbi minutat e mia brenda shtëpisë së Big Brother VIP, dua të sqaroj qëllimin e vërtet përse pranova të bëhem pjesë e sfidës të mosreagimit. Unë nuk u futa as se më ka marrë malli për atë njeri, e aq më pak për ribashkim. Thjesht për të dëshmuar se njerëzit si ai nuk kanë guxim për t'i thënë gjërat në sy, por i japin prapa shpinës disa versione. Gjithçka bashkë është kaluar. Në jetën time private kam vazhduar, e shkëputur nga Bigu me të gjitha ndodhjet e tij. Do e kuptoni shpejt, shkruan Gjeneta. Nuk dihet nëse ajo është në një lidhje të re dashurie apo jo, por kjo mbetet për t'u parë.